Precedenti i Belinda Ballukut ekziston, pra kemi një bllokadë që parlamenti ka bërë për refuzimin e heqjes së imunitetit të saj dhe, nga ana tjetër, Partia Socialiste harton dhe miraton ligje për të mbrojtur veten dhe zyrtarët e lartë nga hetimet. A ka fuqi SPAK-u të veprojë përtej bllokadës parlamentare? A keni ju një thirrje për drejtësinë për këto raste, jo vetëm për Ballukun, por ndoshta nesër edhe për zyrtarë tjerë të lartë të qeverisë që përfshihen në afera korruptive? Pyetja e parë. Tani, ajo çka duhet të them, nuk kam patur kurrë dyshim se SPAK-un është në kontroll të plotë të Edi Ramës. Këtë nuk kam dyshuar. Por ndodhi që një prokuror besnik i ligjit, i gjetur para dokumentave dhe fakteve dhe dëshmive flagrante, mori guximin dhe ngriti akt padi ndaj Lubi Ballukut. Duhet them këtu se Altin Troplini e frenoi atë rreth 3 muaj. Kjo është e vërteta. Por më në fund, kur prokurori i çështjes e firmosi, u detyrua ta firmos. Tani, ky prokuror zbatoi ligjin, u kërcënua. Ky prokuror është kërcënuar në mënyrën më të egër. Është kërcënuar nga vrasës të dërguar nga Lubi Balluku dhe Edi Rama. Është kërcënuar nga Edi Rama vetë. Është kërcënuar nga gjitha anë. Ky prokuror nuk është tërhequr. I ka qëndruar. Gjë në fund, ligjit si duhet t'i qëndrojë. Natyrisht, SKAP-i ka një numër, 20 prokuror, 80 BKI-sta, midis tyre sigurisht ka njerëz që bëjnë ligjin, besnik ligjit, po ka pastaj kriminel më të këqij se çdo kriminel tjetër, që komunikojnë me Edi Ramën, që dekonspirojnë çdo hetim, që komunikojnë me kriminel. Por përpjekja e fundit e SPAK-ut për Lubi Ballukun dëshmoi se Edi Rama është i aftë të marrë çdo vendim për të mbrojtur korrupsionin e tij dhe të bashkëpunëtorëve të tij. Ju e dini. Në vitin 2011, ish zëvendës kryeministri Ilir Meta dha dorëheqjen dhe dorëzoi imunitetin përpara se të kërkonte prokuroria atë. Për këta që thonë se shqiptarët e kanë, si me thënë, korrupsionin moral të tyre. Ata që thonë këte kanë vetë moral korrupsionin me Edi Ramën. Por shqiptarët kanë zbatuar ligjet, kanë patur shtet ligjor, kanë zbatuar kushtetutën. Nuk kanë bllokuar kurrë prokurorin. Në asnjë rast. Cilado që kanë qenë marrëdhëniet me te. Ndaj dhe duhet pranuar se de facto de facto SPAK-u nuk ekziston më. Misioni i tij është hetimi dhe ndjekja penale e personave me imunitet dhe krimit të organizuar. Tani hyn në fuqi vendimi famëzi Sadushi, vendimi i cili nuk lejon më arrestimin pa vendim përfundimtar të bosëve të karteleve të drogës dhe anëtarëve të organizatës kriminale të kryesuar nga Edi Rama, qeverisë shqiptare. Kjo është situata, mbeten vetëm shqiptarët të thonë fjalën e tyre, të marrin dorë fatin e tyre, protesta. Atëherë kur do të jetë protesta e radhës së opozitës, zoti Berisha? Protesta e radhës do të jetë shumë shpejt. Do të jetë shumë shpejt dhe shumë e fuqishme. Nuk ka sot rruga e vetme, është protesta. Edhe një pyetje të fundit për bordin e naftës, i cili është paralajmëruar se do të mblidhet sot pas rritjes së çmimit të naftës. Si e shikoni masat që kanë marrë qeveria deri më tani? E ka monitoruar nga afër situatën, ndërkohë që sot tha se do të mblidhet. Në shkelmim flagrant të interesave të qytetarëve. Në mbrojtje të oligopolit dhe interesave të qeverisë. Nuk ka nevojë për bord. Përgjysmo taksat, vendos nivelin e taksave që ka Kosova dhe Maqedonia, pastaj le të guxojë kush të shesë një qindarkë më shtrejt naftën në pompat e Shqipërisë, që të marrë atë që meriton. Po në qoftë se ke, ke vendosur ngarkesën fiskale shumë më të lartë se vendet e OECD-s, 33% më të lartë se vendet e OECD-s, të cilat kanë 5 herë më të mëdha të ardhurat për frymë se Shqipëria, se 6 herë, pastaj ti ke vendosur një gjobë të rëndë mbi qytetarët e vendit. Zoti Berisha, deputetja Jorida Tabaku është shprehur sot kundër vendimit për përjashtimin e Ervin Salianjit me argumentin se Partia Demokratike nuk e ka luksin të humbë askënd. Kush? Deputetja Jorida Tabaku është shprehur kundër vendimit për përjashtimin e Ervin Salianjit. Ajo së pari një herë deputetja ka shprehur mendimin e vet. Dhe kjo është një gjë krejt normale. Së dyti, nuk është përjashtuar, është vetë përjashtuar. Është vetë përjashtuar. Vetë përjashtimi është kur ti shkel në mënyrë flagrante ato çka thotë statuti i partisë tënde. Kjo është e vërteta. Për dijeni, nuk ka patur asnjë funksion as në Këshill Kombëtar, as në kryesi, në asnjë institucion. Pasi doli nga burgu për ta respektuar, u kooptua përkohësisht në kryesi dhe tregoi se tregoi se nuk ishte i denjë. U vetëpërjashtua me aktet që bëri, kaq. Nuk ka bashkëpunim me krimin, nuk fal kjo parti. Nuk falim ne. E kemi të prerë atë në mënyrë absolute. Mirupafshim.